mund të cilësohet si njeriu më me fat në botë. I shpëtoi 7 herë vdekjes dhe më pas, në moshën 74 vjeç, fitoi lotarinë. Ky mund të cilësohet pa diskutim si njeriu më me fat në botë. Rasti i Franz Selak është për studim, pasi ky burr ka shmangur vdekjen plot 7 herë dhe më pas ka fituar në moshën 74 vjeç lotarinë. Kroati, cili ka lindur në vitin 1929, kuptoi se ishte me fat kur në vitin 1962 vagoni i trenit në të cilën ndodhej ra në një lum duke vrarë të 17 pasagjerët brenda tij. Përveç atë, një vit më pas, dera avionit me cilin ai po udhëtonte u shkëput. Fra në ra, por për fatin e tij të mirë në një mullar kashte. 19 udhëtarët e tjerë nuk e patën këtë fat, duke humbur jetën kur avioni u rrëzua disa kilometra më larg. 3 vjet më vonë, në vitin 1966, i mbjetoi një aksident i të rënd me autobus me mjetin që humbi kontrollin dhe ra nga ura. 4 viktima nga ky aksident, ndërsa Selak shpëtoi duke dalë në breg të lumit me notë. Pas 4 viteve pushim, ai mbjetoi një tjetër aksident, i kësaj radhe me makinën e tij personale që mori flak krejt papritur. Kroati del shpejt nga makina që pas 30 sekondave shpërtheu. 3 vjet më vonë, motori i makinës së re që bleu shpërtheu kur ai po punonte me të. Rezultati vetëm ndjegje tek flokët dhe asnjë dëmtim i rënd në kokë. Në vitin 1995, ai u përplas nga një autobus teksa po kalonte rrugën, por çuditërisht pati vetëm lëndime të lehta. Një vit më vonë, në vitin 1996, ai shpëtoi një përplasje të shumëfisht me një kamion të Kombeve të Bashkuara duke u hedhur nga automjeti në një gremin, por u shpëtua nga degët e një peme. Historisë të tij të denj për një film hollywoodian i mungonte qershia mbi tort, dhe ajo erdhi në vitin 2003, vetëm 2 ditë pas ditëlindjes së tij të 74, ku fitoi 800.000 euro në lotari.